Një lidhje e paautorizuar interneti është zbuluar në zyrat e drejtorisë së forcave operacionale, e cila dyshohet se është përdorur nga agjentët e kësaj ngjarje për dekonspirime apo për vjedhje të dhënash sekrete. Skandali ka bërë që agjencia e mbikëqyrjes policore të kallëzojë në Prokurorinë e Tiranës forcën e posaçme operacionale. Denoncimi është bërë një muaj më parë, ndërkohë që hetimet kanë nisur nga akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe përdorimit të paautorizuar kompjuterik. Burimet bën të ditur se ka dyshime të forta se kjo linjë interneti e padeklaruar tek specialistët e IT-së është përdorur me që të mos lënë gjurmë nga përdoruesit. Një tjetër dyshim është se linja mund të jetë shfrytzuar për transferim të dhënash apo për sabotime kompjuterike në sistemin e brendshëm të policisë. Sipas hetimeve paraprake, besohet se ky sistem është instaluar një vit më parë. Ky është skandali i radhës brenda strukturave të forcave operacionale. Pas arrestimit të ishkreut së saj, Oltian Bistri, ky i fundit u arrestua me urdhër të prokurorisë së posaçme, pasi sipas pak, bazuar në përgjime, është zbuluar se Bistri i jepte informacion biznesmenit arrestuar Pullum Gjoka në lidhje me operacionet e policisë. Bistri dhe Gjoka u vu në pranga në kuadër të dosjes Metamorfoza, gjatë të cilit u arrestua dhe prokurori Kuksi Çevahirlita dhe disa antarë të grupit të Bajrave në Shkodër. Në dosje janë zbardhur dhe disa vrasje, për të cilët e arrestuarit kishin bashkëpunuar me njëri tjetrin për ekzekutimin e rivalëve të tyre.